Filip Shiroka, si po prishet gjuha shqipe. Gjyshat ton e paçin drit. Njerëz koktrash kur gjas kanë dit. Jan ken tutuemun. Ata të mirët s'kan dit atëhera, as buongiorno, as kalispera, as saba sherif të hejër olson. Na sot jem për t'u lavdue, di me fol, me bizetue, nga mendja jem holuemon. Qojnë dhe t'hue djalin me mësue, kombin ton me përparue, dhe un ton me nderuemon. Rinë shkoll djali 5-6 vjetë, kur vjen shkodër, shqyp nuk flet, shqypen ka haruemun. Kur flet shqyp, ashtë qudime ndi, gjysë për gjysë tu e përzi, me fjalë gjuhëve tu eja. Thot, me than la verita, këtu në shkodër sot diçka janë civilizuem. La gjoventu ka studiue, di me fol, me ragjonue, po më vjen mirë, bravissimo. Veramente në shkolla tu eja, me kenë me studiue dhe grueja, kish me undrit il popolo. Se në dhe t'huej, ashtë rispetata, grueja ashtë emancipata, nuk ashtë skjave burave. Dhe ka hana e Toskenis, ku janë shkollat e Greqis, që dasht me indigjuemun. Atje Toskat thot gjithë hera, mirë mbrëma, kalimera, si ta kam, kalamu ise, thuej, që po bahet nga Greqia? Thot, atje është elefteria, bota është e gëzuara. Nga Jakova e nga Pesrendi, në stara Serbia, ku i kishteni mësojnë shkollat serbve. Tu e fol shqyp, të thot me pahir, si e brate, Nadia e mirë, dobro utro, kako ti? E kështu gjua po shëmtohet, dhe kështu kombi po mjerohet nga shkollat e hueja.